Voj zate shyhrites pas skandal sonte, kaq të bukura dhe tërheqëse po duken ato, do t'i tranuin djemt. Angelushe Salihu është njëra ndër këngëtoret me të njohura dhe me të dashura në vend. Ajo është vajza e këngëtores e njohur Shyhrite Behluli. Engji është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Sot, ajo ka treguar se ka dalë me motrën e saj dhe po duken shumë atraktive. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.